Banorët e Laknasit janë përplasur mes ditën e së entes me punonjësit e firmës që duan të ndërtojnë një thertore në zonë. Të tensionuar, banorët kërkuan ndërhyrjen e forcave të policisë, të cilët edhe pse ishin prezent gjatë përplasjeve, nuk ndërhynë. Shifni media që bohet, shifë e shtetit ku rrinë, nuk vjen këtu media, shifni. Shtetit rrinë atje, nuk vjen këtu kine banorët. Policia shtetit shikon se hirë kur zihet kompania me banorët. Turp t'ju vi, turp t'ju vi, turp t'ju vi. Thonë se firma nuk ka asnjë vendim për fillimin e punimeve, ndërsa shprehen se para vendimit të gjykatës më 20 tetor nuk do të lejojnë asnjë të ndërhyjë për ndërtimin e thertores dhe se do ta mbrojnë pyllin me çdo kusht. Kemi dalë që më 6 mëngjesit, gjithnatën e kemi rujt, do ta rujm, as edhe një makinë nuk do kaloj pa u kontrolluar nga ne se kush është. Ta harrojnë fare, s'do kaloj asnjëri më. Tu mu ka prishari familjes, gjithë në me ilaçe. Do vazhdojmë, nuk e lërim kur. Po jemi kërcënuar me jetë. Nga kush jeni kërcënuar? Qysh di? Nga përfaqësues të dacit. Por edhe pse në zonë ishin të pranishëm përfaqësues të IKMT-s, situata nuk ndryshoi. Banorët vijuan që të bllokonin rrugën, ndërsa firma nga ana tjetër vijonte të qëndronte në zonë. Gjatë ditës së sotme, 4 prej banorëve të zonës së Laknasit janë kallëzuar në polici nga firma për dhunimin e punëtorëve gjatë përplasjes të një dite më parë.